Thjesht po thosha që kur e pash, kur e pash mishin e Stinës supë, dalloi direkt ishte bërë për zgarë. Se ishte plako, ishte copa kaq e madhe. Po pra, Sa pjata e supës. Unë s'pritej ai, e kupton? Unë- unë- ai nuk unë- pritej, ai nuk pritej i zier. Le Valla pa zier. unë unë u trëmba kur e pash ika vezun, tak me salçiçe. Ja, vallai supa ishte kaq e shijshme, e ke Supa. paragjyku se ti e ke pas, e ke Jo mishin, mishin. Pash mishin unë, mishi kaq. Ishte Kur, bo- mishi mishi kërcu. Ishte tek viç në një pjatë. Mishi si cop druni. Tash pra, një viç në një pjatë. Po, pra. Gjithsekush kishte viçin e vet. Sikur po hashe në një pjatë të vogël një viç të madh. Bravo. Gjithë kishin viçin e tyre. Unë u trëmba. Di sa ishte copa mishit apo jo? Ishte lot. Po ku pritej? Ai nuk Stine, pritej. po. Ai i zier nuk pritej. I zier nuk pritej, lej pa zier. Po çfarë them? Kush më fiku këtu? Vjen, e, vjen prap. Në studio Unë jena. unë mendoj që lidhja Jena do na studio. do na- do na bjerë për sillni pjesë studion nga që jeni. nga nga Ekranin nga e keni Big ke Brother, nga ekranin Big votimet sot. Brother, na sillni një laptop Po, me një o, program mis. ku bëj sot. Aq duhet. Edhe një mouse, Tani, e, përveç kësaj. edhe një tastier. Do të Edhe një vendosim nga mikrofon, votimi sot. edhe një kështu. Po, Më i preferuari do përveç dalë kësaj, live. Sa orë doni pushim? Sot është hënë, sot është A, është hënë, sot. Sa Një minutë. Sa doni pushim që të vazhdojmë detyrat e shtëpisë? Ja sa ja sa të filloj si Dorela. Pse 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 çfarë po bëjnë tash që duan pushim? Po la, sa lan kazmë tash? Çoja direkt. Çoni do të Jo, bëjnë. jo, të pika, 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 pa, kjo është pa. Atëherë, kemi diku Sigurisht deri se ma fiku kjo. S'ke mo? një minutë. Ka 40 minuta kohë që mas 40 minuta çdo kush të detyra vet. Marrin detyrat bën çfarë doni. Unë unë jam gati të tim filloj kafe punë të direkt. Ë, Do ndihmosh të një, se pa pushim, se s'kemi pse rrim. Unë do hyj vetë në ndihmu këtë në shtëpi. Se cili dhe detyra vet. Okej. Edhe ne si dytit. Dhe shtëpia pastaj për një orë Tashun, ortakse, di unë Dhe atje. vazhdojmë jetën, të lumtur. Gjysmë orë 40 minuta kena. Unë them që liderin ta marrim të dy këtë javë. Quhet, pse? Nuk lejohet. Shoqëri, shopa, dy herë, dy herë, dy herë. Nuk quhet. E, Nuk lejohet. shoqëri aksionere, sha, them unë. Kur ta marri Lore, Lore do doj patjetër mendim nga ty sepse do orientohet. Po, unë e mbaj vetë apo. Quhet, quhet, quhet. Jam i saktë. Quhet valla. Saktë, saktë. Quhet. Nuk e qenë kur kaq i saktë. E, Dhe shyqyr të që qenurit gabim. shyqyr që qëllova, shyqyr që qëllova. Aman Sine, e. sine e ke e ke hup vigjilencën. S'ka gjë, s'ka gjë. Unë them këtë javë bëjmë sabit. Unë them këtë javë bëjmë sabit. Nuk të ecë kjo shakaja. Unë do marr mendim Nuk të këty. ecë. Nuk të Marr ecë. mendim të ty. E unë s'do t'jap. Do të them bëj atë që Po tjetër, ndjen. po pse ke kaq problem? Bëj atë që Këtë ndjen. javë Mendim mirë do vëlla. Ti e di më mirë, unë kam besim te ti do të them. Shiko, shiko. Ti e di më Unë mirë. them Pse mendon sabit. që s'do t'i marrësh mendimin? Këtë javë Ti ke shok. sabit, them unë. Tash as mendoj, as mendoj. Pse duhet më mërzit për kaq gjëra të vogla, vëlla? Shiko. kush Nuk më është mërzit? thonë, ti jemi këtu të bëjmë debat për gjëra që s'ekzistojnë. Mi mor mendim mirë, nuk ka asgjë të keqe apo. Ti shok e ke. Mirë, si ta bëjmë unë atë punë, do thotë mirë. Tuk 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 tuk. Unë mendoj që do i marr mendim Armirit, se ai e ka kalu një herë këtë eksperiencë.